Nderuar koleg, unë nuk mendoj se sot është dita dhe seanca plenare ku ne do të duhet ndahemi, dhe sot çdo diskutim politik dhe çdo qëndrim politik i yni do të duhet përkthehet me votën pro të të gjithë deputetëve të parlamentit për një paket ligjesh që të çojnë në rritjen e pagave për qytetarët shqiptar, të cilve ne me votën tonë sot do të duhet ju japim mundësinë që të përfitojnë nga rritja e pagave. Ka seanca, ka ditë tjera ku ne do të duhet merremi dhe të bëjmë politik, po të doni ju dhe për zgjedhjet e 14 majit, të cilat në më pak se 2 javë shqiptarët folën, por nuk është kjo dita. Dhe unë nuk e kuptoj në fakt, disa kolegë në këtë sallë, që kërkuan që të mblidhet parlamenti dhe në seancë jashtë radhe para zgjedhjeve të 14 majit, që ne të votojmë këtë paketën e ligjeve për rritjen e pagave, dhe çuditërisht sot, po të njëjtët njerëz bëjnë thirrje që të mos votohet kjo paketë ligjësh dhe ta shtyjm për një moment dytë. Dhe duhet ta kuptojnë shqiptarët pra sa seriozisht dhe sa i udhimsëm kësaj klase politike, kësaj race politikanësh, qytetarë shqiptar dhe hallet që kanë qytetarët shqiptar. Tani unë në fakt nuk kam se i bie rrotull kësaj gjëje, por dua t'i them zotit Berisha që mos dëgjoj vetëm zorat e brendshëm për zgjedhjet e 14 majit dhe që të mlidhen në kokë. As servilë qytrin afër dhe të thonë kemi fituar me 14 maj. Por reflekto dhe dëgjo edhe zorat e jashtëm, të atyre demokratëve qendrestar në këto 32 vite që të kanë dhënë votën dhe të vazhdojnë të japin votën. Dhe dëgjo edhe me qëse është edhe fansi TikTok-u doktorit tani këtë mosh, u dua t'i them, ngjoj edhe Lek Plepin në Shkodër, por dhe ato vrenozin Korçë, sepse shprehin shpirtin e demokratëve të lirë dhe të ndershëm. Këta janë ata për cilët ke nevojë dhe nga këto, nga zëri i këtyre do të fillojë ringritja e djathës Shqipëri. Nuk do të fillojë nga zërat e brendshëm dhe nga servilët politik këtu në Tiranë që trin rreth rrotull. Por gjithsesi kjo është punë e juaja, nuk na përket ne. Ne sot si majorancë kemi sjellë në kuvend një paketë ligjesh për rritjen e pagave të shumëpritur nga shqiptarët. Dhe dua të falenderoj kolegët e mi të majorancës, sigurisht dua të falenderoj gjithë kolegët e mi në kabinetin qeveritar.